Big Brother VIP Albania për shkak të dinamikave është kthyer shtëpia më famshme në Shqipëri, duke ngulitur para ekranit qindra mira shqiptar. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin BIS. E gjithë vëmendja është përqendruar te konkurrenti Luis Eli, i cili me deklaratat e tij jo pak herë ka tronditur shtëpinë e Big Brother, duke bërë që të gjithë banorët të jenë kundër tij. Megjithatë, një moment skandaloz ka ndodhur pas emisionit të mbrëmshëm dhe protagonist këtë herë nuk ishte Luizi, por Amosi dhe Olta. Të njohur për mbështetjen ndaj njëri tjetrit dhe gjithmonë kundër Luizit, mbrëmjen e djeshme pasi kishin konsumuar alkol, kanë bërë sjellje jo etike. Të paktën nisur nga edukata që ata mendojnë dhe thonë me zë të lartë se po japin gjatë qëndrimit të tyre në Big Brother VIP. Madje Olta pudh disa herë Amosi në fytyrën e qafë, duke dhënë shembull jo të mirë shokun e saj, duke mos u shqetësuar siç ka dhënë disa herë se ka njerëz jashtë. Megjithatë, publiku është ai që vendos për çdo sjellje të banorëve, dhe mbi të gjitha jo vetëm gjatë primit.